Të ndërruar televizionistë, prej disa ditësh rasti i dhunimit seksual të një vajze 14 vjeçare nga Kavaja është ndërruar në prenë e një betaje të shëmtuar politike, por edhe të një betaje audiencë dhe klikimesh nëpër portale, duke nxjerrë në pazar, por edhe duke dhunuar për së dyti një të mitur. Rasti i Kavajës ka shpërfaqur edhe një herë kulturën dhe ndjeshmërinë që kemi ndaj të tilla rasteve monstruoze, duke sjellë edhe nevojën e hapjes së një debati të gjerë shoqëror pikërisht për mbrojtjen e fëmijëve tan. Unë ju uroj menjëherë mirëseardhje në studio zonjës Nela Pejka, e cila është komisionere për mbrojtjen e të drejtave të njeriut, pranë institucionit Avokatit Popullit, dhe pedagoges dhe psikologe senior Silvana Loka. Mirëmbrëma dhe faleminderit që erdhët. Një rast vërtet tragjik i cili na ka shokuar, edhe për shkak të jo vetëm të ndjeshmërisë së madhe, por edhe mënyrës se si po trajtohet dhe si po nxirret në shesh gjithçka nga jeta intime dhe rasti i dhunimit të një vajze 14 vjeçare. Ju zonja Pejka keni qenë në Kavaj gjatë këtyre ditëve pikërisht për të marrë me këtë rast. Po. Është e vërtet. Rasti është shumë delikat, por nga natyra është kompleks. Dhe ajo që po vërehet këto ditë është fakti i të bërit mediatik. Media po merret me trajtimin e rastit. Në fakt duhet kishte ndodhur pak më ndryshe. Media, nisur nga rasti i Kavajës, duhet të trajtoj fenomenin. Kjo është edhe një gjë që buron dhe nga legjislacioni në fuqi për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve, ku parsore është konfidencialiteti në trajtimin e çdo fakti, rrethane, ngjarje që ka të bëjë dhe ka në qendër një viktim të mitur, në rastin konkret të abuzuar seksualisht. Çfarë përcakton legjislacioni? Legjislacioni jo vetëm për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve, po edhe Kodi i drejtësisë penale për të mitur, i cili ka hyrë në fuqi në janar të 2018-s, përcakton se në të tilla raste, kur kemi të bëjmë me një vepër penale të konsumuar nga të miturit në konflikt me ligjin, në këtë rast, grupi i të miturve që kanë abuzuar dhe konsumuar veprën penale, dhe viktima, sërish një e mitur, e abuzuar seksualisht, duhet të trajtohen në konfidencialitet të plot. Gjë që në fakt nuk ka ndodhur gjatë këtyre ditëve. Nuk ka ndodhur dhe nuk po ndodh. Dua të marr edhe mendimin e një specialisteje, të një psikologeje. Zonja Loka, në fakt gjatë përgatitjes edicionit informativ për ditën e sotme, unë kam pasur në dorë dosjen që ka dalë nga prokuroria. Në fakt është e tmerrshme të lexosh gjithçka ka deklaruar vajza, por edhe adoleshentët e tjerë të cilët e kanë dhunuar dhe të bëhen publike për mbar opinionin. Isha në dilemë nëse duhet të ruaja një kod etik gazetaresk për të publikuar gjithë të dhëna dhe nisur nga kjo u detyruam të ribëjmë kronikën duke mos nxjerrë në shesh të gjitha ato detaje që mund të jenë tepër të ndjeshme, jo vetëm për opinionin publik, por mbi të gjitha për vajzën e dhunuar, për familjen e saj, për njerëzit e afërt. Beti, media jo pashkak quhet pushteti i katërt. Edhe raste si këto janë sigurisht raste që vënë në provë mënyrën se si pushteti mund të ushtrohet. Dhe unë kam me shumë dhimbje konstatoj që ajo që kam lexuar dikur studente që mediat mezi presin kur qeni, kur njeriu e kafshon qenin, që se zbën prodhon një lajm, e konstatoj me shumë dhimbje që këto e trajtuan si një lajm për më shumë audiencë. Unë personalisht pata dilemat e mia shumë të mëdha nëse do të pranoja ftesën tuaj për të ardhur në studio apo jo, sepse kemi të bëjmë akoma me një moment në cilin lajmi është shumë i nxehtë, ndjeshmëria është shumë e madhe dhe shpeshherë ndjeshmëria shumë e madhe mund të na çojë në gabime fatale në mënyrën se si e komentojmë, se si mbajmë qëndrime dhe se pastaj çfarë sugjerime do të japim për të përmirësuar situatën. Shiko, do të kuptojmë diçka. Kjo është një situatë me shumë viktima. Absolutisht viktima me madhe është vajza, janë viktima minorenat e tjerë që kanë kryer veprën penale, janë viktima prindrit e tyre, janë viktima të një dhune mediatike dhe politike stafi shkollor, administrata e shkollës, psikologu i shkollës. Pra dua të them që ngjarja nuk izolohet vetëm në minorenët që kanë konsumuar veprën penale. Sigurisht që ajo që unë çmoj me vend të them në këtë moment, në fillim të bisedës tonë, është që politika me të vërtetë është shumë e çuditshme, por nuk mund të jetë aq e çuditshme sa të justifikoj faktin që të përdori dhe fëmijët për më shumë vëmendje, edhe ose për më shumë heqje të vëmendjes. Ky është një rast që unë besoj nuk do të duhet të tolerohet më të përsëritet. Asnjëherë kur ka të bëjë me fëmijë, politika nuk mund të përzihet. Për mua është kretë pavend, është kretë pavend ky pozicionim. Zonja Pejka, në pozitat e institucionit Avokatit Popullit edhe
të mbrojtjes të drejtave të fëmijëve si komisionere, çfarë do t'u sugjeronit ligjvënësve shqiptar? Unë për shembull do të doja që të tilla materialet mos binin më, të ketë një ligj të veçantë që të tilla materiale, të tilla dosje të mos bien më në dorë të gazetarëve. Kush i nxjerr ato, të paktën sidomos në fazën e parë të hetimit, të mbaj përgjegjësi penale. Eksakt. Një nga rekomandimet për të cilat në vijim në përfundim të aktit të inspektimit dhe raportit përfundimtar për ngjarjen dhe duke marrë shkas nga ngjarja e Kabajës, një nga rekomandimet që avokati i popullit do të adresojë në institucionet përgjegjëse do të jetë pikërisht ndryshimi i legjislacionit për mënyrën se si veprojnë dhe operojnë mediat në territorin e Republikës së Shqipërisë në trajtimin e rasteve të tilla me kaq sensibilitet kur bëhet fjalë për dhunimin, abuzimin seksual ndaj viktimave të mitur. Por jo vetëm. Sa herë që do të kemi të bëjmë me raste të tilla ku në qendër vendosen të miturit, ne do të kërkojmë që të përcaktohen rregulla më të detajuara për mënyrën se si media duhet t'i raportojë këto ngjarje, çfarë duhet mbajnë në konsiderat në mos identifikimin, pra në mos publikimin e asnjë lloj informacioni që çon në identifikimin e viktimave të mitur. Po, zonja Loka, un kam dy fëmijë të mitur, dy djem 12 vjeçar. Pra, për dy vite do të kenë moshën e asaj vajze të dhunuar. Dhe për një moment e vura veten në pozicionin e nënës së vajzës së dhunuar, por njëkohësisht duke u përpjekur të kuptoj dhe psikologjinë e asaj vajze. Ajo që më vret më shumë nga gjithë kjo histori është si do të riabilitohet një viktimë të tillë, aq më tepër që jeta e saj ka dalë në pazar. Me jetën e saj është bërë politik. Ju lutem të më kuptoni në qëndrimin që do të mbaj, ju lutem të më kuptoni drejt në qëndrimin që do të mbaj. Nuk është e thënë ti jesh nën fëmijësh që të kesh aftësinë për të kuptuar realisht pozicionin e vështirë të nënës vajzës. Sigurisht që kjo ta lehtëson solidarizimin, por kam përshtypjen që sot jo vetëm në Shqipëri, por kushdo që ka dëgjuar lajmin. Jo, ideja është që u përpoqja në një moment ta vë veten në vendin e asaj nëne dhe çfarë mund të bëjë një nënë e tillë për vajzën e saj? Si mund t'i vinë në ndihmë? Ajo që unë e them me përgjegjësi të plotë është që vajza në momentin që po flasim, djemtë dhe ashtu sikurse dhe gjithë fëmijët që shkojnë në shkollat e arsimit parauniversitar, kanë nevojë për të trajtuar nga specialistë. Dhe në këtë rast kur flas specialist, flas për psikologun e shkollës apo për psikolog jashtë shkollës. Sigurisht që ndoshta ishte e thënë që të ndodhte fillimi i bisedës tonë duke i tërhequr vërejtjen medias, që do duhet kuptoj që ndonjëherë bën median dhe duke heshtur, harin ta bëj median edhe duke heshtur, por në këtë rast sigurisht që ne do të përfitojmë nga fuqia juaj shumë e madhe si media për të kuptuar që roli i psikologut të shkollës do duhet realisht të merret me shumë seriozitet. Që do të thotë, do duhet të kuptohet që në shkolla nuk kam pse të ndodhi fenomene të tilla, që realisht të kuptohet që mosha është shumë delikate. Do duhet kuptojmë diçka. Sot dhe jam shumë dakord me zonjën. Sot do duhet flasim për fenomenin. Çfarë ka ndodhur në këtë rast që do duhet të shërbesi këmban shumë e fort alarmi për të gjitha familjet shqiptare. Ajo që unë besoj absolutisht nuk jam duke bërë diagnozën e asnjërs prej familjeve dhe ju lutem të më besoni në fjalë që kjo nuk është gjëja që unë po bëj. Por ajo që unë besoj që shërben si alarm është që sot prindi ka ikur nga familja, që do sot prindi gjithnjë edhe më shumë, për një mjetë arsye, për rallet ekonomike, për fatura që e presin të paguen, për presionin shumë të madhë, për pasigurin shumë të madhe financiare. Prindi gjithnjë edhe më pak kalon kohë në familja, që do sot prindi gjithnjë edhe më pak di se çfarë bën fëmija në kohën e lirë, di cilët janë shokët e fëmijës, di çfarë hobi ka fëmija. Është aty jo vetëm prezent fizikisht, por është aty prezent menderisht që të jetë në gjendje të kapi sinjale të ndryshimit të sjelljes së fëmijës, sepse kjo nuk ishte një gjë që ndodhi për një ditë. E vërteta është që përpiqemi dhe kujdesemi shumë t'u ofrojmë fëmijëve tan telefon celular, veshje të mira, kurse pafund, por harrojmë që t'i kontrollojmë çfarë bëjnë ata në kohën e lirë, si e përdorin lirinë e telefonit celular, të internetit që e kanë aty në telefon, çfarë adresa shikojnë kur mjafton që me një klikim të shkojnë drejt një adrese pornografike. Kemi humbur në fakt edhe kontaktin e drejt për drejt në shumë familje shqiptare, por edhe atyre që sigurt është ne prindërit e duam shumë fëmijën. Kjo është një gjë që do duhet thuhet me shumë siguri. Por jo gjithmonë dashuria e pa kompromis është ajo që të drejtohet në sjelljen më të duhur, më të përshtatshme për fëmijën. Sot jetojmë në një terren të rëshqitshëm. Sot në shoqëri me shumë të drejtë i thuaj që ndikimi i asaj që në mënyrë digjitale ballafaqohet me fëmijën ditë për ditë është një presion shumë i madh nga ç'prindi do të donte të ndodhte. Kjo na sjell sërish tek ajo që un po ju thosha që shkolla dhe
prindri do duhet të kenë një komunikim gjithnjë edhe më të madh. Mm-hmm. Nuk paraqykoj dhe nuk arrij dot në përfundimin nëse është një gjë që ka munguar, nuk më takon absolutisht ta bëj këtë gjë. Ajo që unë çmoj me vend që duhet të thënë është që prindi do duhet i kthehet fëmijës, mësuesi do duhet i jepet shumë më tepër mbështetje nga ç'është dhënë, do duhet i heqin shumë më tepër ngarkesa artificiale që shpërdorojnë kohën e mësuesit për letra pafund. Ndërkohë që në fakt mësuesi quhet i tillë sepse ka përballti një nxënës që është një njerëz. Mm-hmm. Psikologu të shkollës do të hiqen ngarkesat krejtësisht artificiale që është fokusojnë nga dhënia e shërbimit ndaj fëmijës dhe sigurisht na takon gjithë shoqërisë që të krijojmë një facilitet social për fëmijët tanë. Ajo që ndodh sot me shumë keqardhje unë konstatoj që nuk ka një rrjedhë logjike midis jetës së fëmijës në familje, jetës që fëmia bën në shkollë dhe çfarë lidh shkollën dhe familjen. Në kjo pjesa sociale midis shkollës dhe familjes është për të vijuar në fakt logjikën e bisedës, unë do të sillja në vëmendjen tuaj që avokati i popullit që është prej vitit 2015 edhe për raste të tilla të ngjashme, gjithmonë ka sjellë në vëmendjen e institucioneve qendrore, qoftë në nivel qendror, qoftë në nivel vendor, problematika që lidhen me këtë fenomen. Ajo çka kemi konstatuar dhe rekomanduar ne këtyre institucioneve është mungesa e shërbimeve të specializuara për këta fëmijë, pra për viktimat e mitur, të abuzuar seksualisht, po edhe të dhunuar. Çfarë do të thotë shërbime të specializuara? Ku duhet të gjenden këto shërbime? Tek ne është evidente, mungesa dallohet, shquhet qartë, mungesa e një qendre kombëtare të specializuar që do të ofroj këto ndërhyrje të specializuara. Pra, ne nuk kemi një qendër të tillë që do të ofroj këto shërbime që përfshin një staf, një grup profesionistësh të kualifikuar, të trajnuar, të specializuar, siç është një psikiatër, një neuropediatër, një psikolog, një punonjës social. Mund të ketë qendra që ekzistojnë. Një e tillë është për shembull qendra e trajtimit të viktimave të dhunës në familje, ku vendosen mosha që vendoset aty janë vajza apo gra të dhunuara mbi 16 vjeç. Ne nuk flasim për këtë kategori. Referuar rastit më të fundit, ne flasim për një kategori për moshë më të vogël. Po edhe nëse janë deri në 18 vjeç dhe janë të dhunuara seksualisht apo të abuzuara, duhet të ketë një qendër që është edhe konfidenciale dhe është vetëm për trajtuar këto raste. Ajo që thash pak më parë, ndërhyrjet e specializuara kërkojnë staf të specializuar dhe sërish ne kemi adresuar nëpërmjet rekomandimeve të hartuara nga institucioni ynë pikërisht trajnimin e stafit. Çfarë vërejmë? Ne vërejmë që sot në arsimin parauniversitar publik, një nga lëndët që zhvillohet, pra një kurrikul është edukata seksuale. Janë trajnuar mësues, me sa di unë referuar një botimi të fundit në 2018-ën nga Qendra Shqiptare për Popullsinë dhe Zhvillimin, edhe për të dhënë këtë lëndë. Megjithatë kam përshtypjen se nuk është aq çështje edukatës seksuale, ajo që do të theksoja është fakti se në këtë temë, në këtë kurrikul zhvillohen tema që kanë të bëjnë për shembull me parandalimin në sëmundjeve të transmetueshme seksualisht, shtatzanit e pa dëshirushme, apo riprodhimi, po ajo që flitet më pak nga mësuesit, nuk e di, ndoshta është edhe përbën edhe tabu për mentalitetin tonë. Kemi ka përcyer shumë tabu, apo kemi kaluar nga një mungesë lirie në një liri të shfrenuar nga ana tjetër. Por zonja Lok, ajo që më ka bërë përshtypje nga ky rast i fundit është fakti që në atë lukuni djemsh të mitur 16-17 vjeçar, asnjëri prej tyre nuk pati mirësinë ta shihte atë vajzë si një shoqe, si një motër, si një të afërme, si fëmijë që arritur bashkë. Çfarë ndodh me psikikën e këtyre fëmijëve? Çfarë u kemi bërë fëmijëve tan? Kjo është gjykosh në të ftohtë, Beti. Nëse të ngresh të pyetje, sepse është një dhunë që ka ndodhur për gjatë 4 muajve, nuk është që ndodhi brenda 2 ditëve dhe fëmijët kanë pasur kohë ta përpunojnë për ditë të tëra. Do duhet të kuptojmë diçka. Nga dhuna gjeneron vetëm dhunë. Dhuna gjeneron edhe shumë emocionet natyrës, frikë, pasiguri, ndjenja faji, vetë fajsimi, dëshirë për të ikur, por frikë se çfarë do të gjej për te, sepse po të dalësh nga grupi sigurisht që mund të marri masa. Nuk kemi të bëjmë me persona 25, 35, 50 vjeçare. Megjithëse ditë dhe sot me ne kemi kuptuar qartë tani më që mosha nuk të bën imun ndaj të qenurit i dhunshëm. Sot dhunën ti e gjen edhe në mosha shumë të vogla. Por sigurisht kur ke të bësh me minoren, ti a priori e kupton që është një person i paaft për të menduar logjikisht, jo i paaft, por nga pikpamja e zhvillimit është i pa zhvilluar për të menduar kaq ftohtë.
Dhe në këtë pikë unë absolutisht e mirë kuptoj faktin që kjo ka të rëzuar, në ka të rëzuar në shumë drejtime. E dini që farë shqua ju si një firo shumë të madhe në familjet shqiptare, mungesën e komunikimit hapur me fëmijën. Hapja ndaj botës së qytetëruar, hapja ndaj komunikimit digital, sigurisht që e ka bërë shumë të madhe diferencën midis botëkuptimit të prindërve dhe botëkuptimit të fëmijëve. Mm-hmm. Fëmijët sot përtypin informacion digital, ndërkohë që prindrit vazhdojnë të jenë akoma duke u përpjekur që të mësojnë gjuhën digjitale, dhe sigurisht që kjo i lë prindrit jashtë. Them këtë, duhet të shtojmë edhe faktin që sot prindrit janë, nuk janë kaq të hapur për të kuptuar që një pjesë e mirë e çështjeve nuk mund të konsiderohen më tabu, çështjet e seksualitetit, çështjet të partneritetit të hershëm, çështjet e sëmundjeve seksualisht të transmetueshme, çështjeve të dhunës si do duhet jetë dënueshme, çështjet e sekreteve që nuk mbahen, mendoj se një detaj tjetër i rëndësishëm është edhe fakti që viktimat duhet të inkurajohen për të raportuar, për të treguar për dhunuesit e tyre. Kemi pasur rastin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjatë vitit kaluar, kur femra të rëndësishme të botës së showbizit, të famshme me para, për vite të tëra kanë qenë prej e abuzimit seksual dhe u desh një lëvizje Me Too që pas 20 apo 30 vitesh ato të rrëfenin dhunën seksuale të publikuar. Pra, mendoj që duhet i mësojmë fëmijët tanë që t'jenë më të hapur, më të sinqert në komunikimin me prindrit. Jo vetëm që duhet i mësojmë, po ajo që duhet të bëjmë ne në këto momente në vijim, nuk është më trajtimi mediatik i rastit, po të ngrihemi pak në nivel makro, ta trajtojmë fenomenin si një fenomen që ekziston, dhe ajo që ka më shumë nevojë në këtë moment të dy grupet e viktimave, qoftë djemt e mitur, sepse ata janë të mitur, në kuptim kodit drejtësisë penale për të mitur, po edhe viktima, vajza, abuzuar seksualisht, duhet të trajtohen në parimin e interesit më të lartë të tyre, që do thotë duhet të sigurohet mbrojtje në gjitha rrethanat. Pra, çfarë nën kupton kjo? Qoftë përsa i përket hetimit të ngjarjes, sepse tash ngjarja trajtohet nga organet kompetente të administrimit të drejtësisë penale për të mitur, si pas kodit drejtësisë penale për të mitur, në procesin gjyqësor, po ajo që është më rëndësishme, është që rehabilitimi, pra edhe pas përfundimit, duhet patur kujdes e para vajzat të mos riviktimizohet, po edhe për djemë të tregohet kujdes me qëllim që ata në të ardhmen të reflektojnë dhe kësaj vepre që kanë konsumuar në përmjet rehabilitimit dhe reintegrimit në shoqëri. Për çfarë është e rëndësishme kjo? Kjo të pardyshim do të përbëjë edhe pjesë të rekomandimeve të institucionit avokatit popullit. Është e rëndësishme Beti sepse në fund të fundit ajo që kërkojmë ne është të promovojmë të drejtat e fëmijëve. Institucioni i avokatit të popullit e ka mision kryesor kushtetues mbrojtjen dhe promovimin e këtyre të drejtave. Dhe një mbrojtje që u ofrohet atyre në aspektin e mbrojtjes nga dhuna seksuale, abuzimi, neglizhenca, apo çdo lëndim, apo dëmtim të shëndetit mendor dhe fizik, i dëmton ata edhe në vedijen e tyre. Nesër, ata do të vuajnë pasojat si kurse ju e thatë. Më e keqja e kësaj është që do ta reflektojnë në vjushmërinë e jetës të tyre. Në të kundërt, nëse kujdesemi mirë, i promovojmë fort të drejtat e tyre, atëherë ne fitojmë qytetarë të shëndetshëm, produktiv, edhe të lumtur. E kam një tipë me merak këtë gjë. Një ndër gjërat që unë besoj që ka marrë rrugën e gabuar është që vajza e viktimizuar të fajsohet për faktin që duroi kaq shumë. Nuk është kaq lehtë të thyesh gjithë zinxhirin e madh të viktimizimit dhe jo viktimizim. Kemi të bëjmë me një dhunë seksuale të ushtruar nga disa drejtime, nga bashkëmoshatar. Nuk është kaq lehtë të thyesh heshtjen dhe të vuash gjithë pasojën. Kështu që në këtë rast do duhet të kuptojmë, do duhet të jemi shumë më mirë kuptues dhe prandaj dhe unë them që shumë më mirë kuptues dhe ky rast duhet na shërbejë të gjithëve që të jemi më të kujdesshëm për të komunikuar, për të biseduar dhe për të dëgjuar fëmijët tanë. Ju falenderoj që ishit në studio, psikologja dhe pedagogja Silvana Loka dhe komisionerja Nela Peka nga Avokati i Popullit.